Vlerësimi i euros, edhe për analizën e bërë nga Banka e Shqipërisë, vjen si rrëdhoi e flukseve hyrëse të monedhës, të cilat kanë qenë të rritura, të ndikuara nga rritja e turizmit, investimet e huaja direkte, por edhe nga rritja e remitancave. Drejtori i Departamentit të Stabilitetit Financiar, Klodian Shehu, u shpreh se edhe pse grupet e interesit dhe shoqata sektorëve të ndryshëm janë bërë bashkë për t'i kërkuar bankës dhe Ministrisë së Financave të marrin masa për rënjen e euros, banka nuk mund të ndërhyjë deri në momentin që të shikohet një çekuilibrim i tregut valutor. Kjo ecuri është në linjë me zhvillimet që kanë ndodhur në bilancin e pagesave. Gjatë vitit 2022 ne kemi pasur tkurje të deficitit tregtar, tkurje të deficitit llogarisë korrente dhe rritje të fortë të remitancave dhe të investimeve tuaja direkte. Të gjitha këto kanë bërë që hyrjet neto të valutës në ekonominë shqiptare të kenë qenë më të larta se në vitin 2021. Dhe kjo sigurisht që rritja e ofertës së valutës më tepër se sa kërkesa, sigurisht që pastaj ndikon edhe në ecurin mbiçmuese të lekut ose të rënies valutave. Dorëritet bëhet vetëm në ato raste kur ka çrregullime të funksionimit të tregut. Aktualisht nga analiza jonë nuk na rezulton një gjë e tillë. Ekonomia shqiptare në tremujorin e fundit të vitit 2022 ka patur një rritje prej 4.7% sipas raportit të stabilitetit financiar të Bankës së Shqipërisë. Ndikim pozitiv në këtë rritje kanë patur edhe rritja pagave dhe ulja papunësisë. Ndërkohë, duke u ndalur te kreditimi, sipas bankës vijon të mbetet i mirë, por janë vërejtur ulje të kërkesës për kreditim, të cilat vijnë nga rritja e normave të interesit. Për shkak të rritjes normave të interesit dhe peshës së konsiderueshme të kredisë me norma interesi të ndryshueshme, ne presim që të ketë një rënje të lehtë të cilësisë së kredisë për periudhën vijim. Gjendja e sektorit bankar është e mirë, megjithatë ndjeshmëria e tij ndaj goditjeve të supozuara është rritur. Për këtë arsye është e nevojshme që bankat të kenë kujdes për të vlerësuar forcën e sistemeve të tyre të kontrollit dhe njëkohësisht për të përmirësuar më tej kapitalizimin e veprimtarisë. Një tjetër pikë e marrë në analizë nga banka është edhe tregu i pasurive të paluajtshme, i cili cilësohet si treg që jep sinjale mikse. Kjo pasi kërkesa për blerje ka rënë ndërlidhur edhe me uljen e kërkesës për kreditim, po ashtu janë rritur edhe kostot e ndërtimit.